Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon për situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri, ku vijon që të ketë raste të reja, por edhe shtrime të reja në spital, apo pacient që ka nevoj për terapi intensive. U drejtojme me një lutje gjithë qytetarve dhe bizneseve të jenë rigoros në zbatimin e protokolleve të sigurisë, të vendose detyrimisht maska në shërbim, edhe nga çdo qytetar kur është e pamundur ruajtja e distancës fizike, si e vetmja mënyrë për kufizimin e përhapjes e infekcionit. Një 70-vjeçar nga Shkodra dhe një 54-vjeçar nga Tirana, të konfirmuar me COVID-19, me disa sëmundje bashkëshoqëruese, kanë ndëruar jetë në spitalin infektiv, me gjithë kujdesin e mjekëve dhe terapinë intensive. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale u shpreh ngushëllimet familjarëve të ndjerëve. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. Aktualisht janë 77 pacientë të shtruar, 15 prej tyre në terapi intensive dhe 2 janë të intubuar. Lajmi mirë është se në 24 orët e fundit janë shëruar 38 qytetarë, duke çuar numrin në 1384 që nga fillimi i epidemisë. Ndërkohë kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, ku janë testuar 374 persona si të dyshuar me COVID-19 dhe janë konfirmuar 72 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve jashtë: 19 të prekur në Tiranë, 9 në Kruj, nga 8 raste në Shkodër, Durrës dhe Puk, nga 4 raste në Saranë dhe Vlorë, nga 3 raste në Fier, Lushnja, 2 në Lezhë dhe nga 1 rast në Korçë, Elbasan, Has dhe Kavaj. Në vendin tonë aktualisht janë 963 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, në Shkodër dhe në Durrës. Të nderuar qytetarë, raste ditore do të vazhdojnë të shfaqen në ndërmarje, biznese, institucione, nëse ju nuk zbatoni masat e vendosura. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e infeksionit është duke ruajtur distancën fizike, duke vendosur maskën kur ju nuk mund të ruani këtë distancë, duke ruajtur higjienën personale, biznese dhe institucione duke respektuar protokollet e përcaktuara. Respektimi strikt i masave të vendosura do të ruajë shëndetin tuaj dhe të dashurve tuaj. Shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju rikujton që përsa kohë nuk ka një vaksinë, qytetarët duhet të përshtaten me normalitetin e ri. Telefononi linjën e gjelbër 0800 20 20 për këshillim psikologjik apo për çdo informacion për COVID-19. Nëse ju keni shenja të sëmundjes, telefononi numrin e urgjencës 127 ose mjekun e familjes. Ju faleminderit.